Bravo. Dhe hello, përshëndetje njerëz. Çuçi kam, mirë se vini në kanalin tim të YouTube-s. Ky është edhe një video nga unë. Okay, ky video ka me kon my makeup collection. Nuk po di a me thonë që kam shumë punë ose pak. Kam shminka shumë, amo kam edhe ma shumë shminka që kum shpërndo. Kështu që mos të vulli shumë t'ja nisi t'ju të regoj se gjitha që vetëm moj me thonë që qmimet nuk du mi të regu as firmat ju, as faqet ku mundeni mi gjithë. Do me thonë kjo është veç thjesht my makeup collection me ju të regu se thjesht qfar shminka kam, sa kam edhe ku i lëm. Për fjuka, më me thonë që i kam dy fjuka të plota me make-up edhe një kofer, në atë kofer i moj shminka që halo nuk i kom përdur, halo nuk i kom qil, kështu që t'ja nisemi. Okej, këto është fjuka par, këto i kam brushe, nuk i kam pastrume. Në fjukën e par, më ndona sa ma shumë me kon me post poster, amo në varë që shka në ku. E në fjukën e dytë është pak si qësh me thonë lugë, amo kjo lugë as nuk ndryqet se ko shumë sene dhe nuk janë, nuk është diçka që mundet më najtë vetë në gomë, kështu që duket fatalisht qështu. Unë e këm pas shumë brusha, ekstrem shumë, unë e kërë i lojqa brushat ta më në lëllësha që shduhet, kështë që tash kreti kom ekvidua që shduhet që shvedi bashkëmë, i kam vetëm këtuna, vetëm thjeshtë që kam vim mas shumëti, edhe këtu. I kam në fakt edhe këtu, amë këtu nuk i përdore, vetëm thjeshtë i loj këtu si dekorim, si disysh pak më duk vendi ma i bukur. Pjanisi prej primerave, eliminatore, kërit që ka i kam për vizlem ftyre. Kjo është i pari, NYX. Kjo është i eliminator. Tani e kam kremën ose që pak primerin Paze Hydra Base. Tani e kam vizlimin eliminator nga Avone. Tani e kam apet primerin nga Avoni për ftyrë të ndryshme dhe primerin nga Farmasi për ftyrë të ndryshme. Concealer e përdori Revolution, Essence, dy kam Essence, këtu që jam të përdori për momentin, konturat Top Face dhe Catrice Concealer. E kam lepokun për glitera, për dziza, këta e kam për që me thonë për ata gurëzit që i minonin në sy. Kjo është për qërpik Ardell. Tani i kam sapunat për sy ose gelat, për vjetlat ishte me thonë, si Paze. E kam edhe këta dhe kjo është shumë i mirë. Tani e kam Chanel që shtuot veç pak si puder i forta, nuk e di që shtuot. Edhe kam Paze setting powder, është shumë i mirë, bilje ftyrës të me pikon venon, tash s'pedi. Këto e kam një gel për vetula nga Revolution me anoncën dark brown. E kam një highlight këto, në fakt i kam tre këto, a më tash jo të regoj. Kjo është Revolution, e zemë shumë vizlon, shumë i bukur. Këta e ku më thuj se shumë bukur vizlon nga Ore Beauty Shop, veç pak e ku më thuj ku jam po në Prishtin. Edhe e kam Anastasia Beverly Hills, është ekstrem e vjetër, amo halo këtu dyja, këtu në fakt këtu trija i përdore. E kam edhe blush për foqe edhe bronzerin cili mu ka prish, mu ka dirë, vetëm që ka të më bo bërlog këtu në fjuk jëmë të bo plan krejt me hupa, ma hajt nuk e di asë në qysh, po
qysh po pres mos me hup, tani kam dëshirë ka nga farmasi, vetëm nuancat janë ndryshme, kjo është shumë i qelë, kjo është shumë i mbëllë, kështu që kur ti përzi bashk, e bëj bashk nuancën e ftyrës të. Tani qka kam këto është lajneri in glot i kaltër, e kam lajnerin e zi nga Aura Beauty Shop, e kam edhe dzivin nga Maybelline, edhe gjelbërtin nga Inglot, edhe dvirdhin Inglot, normal. Dzidzat i kam NYX, i kam edhe një pol, ama jo të regoj. Edhe pigmentin farmasi kalter. I kam edhe tri boza nga P. Louis Academic. Që pak. Opa. Njo kam e ngjyrë të kuqe, tjetër në kam e dzizën këta ako morë për smokey eye, shumë më ka vaj më bon punën, edhe këta për si në ka tjera, kjo është the best, kam e përësi që dhe një amë më të madhë, kësi herë. E ta shë kam pak si punën më të madhë, paletat, e kam këta Jaclyn Hills, e të më pak. Është paletë perfekte, nuk kam asë një fjallë të keqët për tonë. Tane, nuk kam Revolution, veç pak. Kjo është e kaltër ta që e kam. Apet Revolution. E gjelbërtë. Apet Revolution. Në gjyrët pak më dhezë ta ta mësë i floka. Shumë, këto trija janë perfekt, nuk, dhe me thonë, pigmentin e kanë ekstrem, ekstrem të mirë. Tash këto tjera që kam ju të regu, janë, që shme thonë, linija pak ma vjetër, e Revolution, me cilën unë s'jom ka unë e knaqme, a mo hajtë kom bo grim, se s'kom dita, s'kom pos ku me bli tjera. Shtu që tja u të regoj, kam një qëmë, e kam, op, sa i kom lyf këto që pik. Oh my god. E kam këta. E kam highlight. Highlighter nga Revolution edhe këtu e në ekstrem të mira. Tani. E kam këta. Create Matte është. Pëshën e që e kam përduar. Qëta e kam përduar mas shumë ti. Edhe kjo nga Revolution. Tada, po shije që e këm përduar. Kjo është palita jena e parë që e këm blion. Edhe këta e këm përduar bash. Tane e kam edhe këta nga Revolution. E mirë është, not bad. Tane e kam këta, nuk e di ku e kam atë kapokin e sojna. E kam edhe këta. Opa, këta me një qënë gjyra. Nuk është asë kja aki, që vetëm pigmentin e ka opak. Që kam e thonë? E kam edhe këta. Nuk e di, nuk e kam idin. Nuk e kam idin ku i kom pas me të ku e kom bli këtë palitë. Se krejtë janë gjyra që i kam veç. A ne kam dy nga Maybelline. Njënën e kam dhërot, këta e kom bli vetë, pak e kom përdur, këta se kom përdur hiq e kam dhërot, nuk e dipse se kom përdur. Edhe, veç pak, i kam edhe, pigmentat i kam përsyja, ma nuk e kam i ditë se që farë marke janë ekstrem moti i kam bli. E kam edhe këto dzidzan nga Bershka që i kom bli shumë, janë të mira, ma pink, nuk e dipse i kom bli. E kam edhe këta si pigment, këta më ka dhonë Chica Doyes, nuk e dihës farë marke, është ta morë shumë e mirë, ekstrem e mirë, e ka në gjyren. Ka që patëm për sy, ta është kaluim të boost, nuk e di kam janë i sëpë, kam pjot. Kjo është Lancome, kjo ka orë së bashku me një parfum temen, moti që e kam posë, është. Këta unë e përdojë ma shumë si blush, në buzë nuk e kisha qitë korë. Këtip se ko ka fliqë.
E këta kokafi që më hajtë skollidhje, është kjo është lip gloss essence, nuk e di që shumë pas në fliq, i rene ka diqka si portokal, edhe nuk e di që shumë pas ka dojnë që shtu. Dhe, të kalujme. Okej, okay, të vazhdojmë, vetëm pak. I kam tre, ju kam ma shumë. A mo hajtë se me rollë pju të regoj, i kam tre këto njëherë. I kam tre nga Avone, i kam këtë në gjyre, këta mas shumë t'ju në e përdore, së në shumë e qelë, t'i bëj, si umbre i bëj në buzë, edhe këta në kam të kaftë, unë shumë, okej, okay, pëshini, sa okej okay është, kurse unë e kom harë gju, edhe këta, kjo është në onca që unë e përdore për buzë të kuqe zakonisht. Tash, vetëm pak. Puskuqat. Kyrën këtu. Vetëm pak. Diri këtu. Krejt këta diri këtu. Janë Golden Rose. Linja parë më duket nëse nuk gaboj. Vetëm pak që kjo pas ka hu pak rrugën. Nuk e ko këtu vendin. A mu hajtë s'ko lidhje. Dhe më thanë. I kam nuancat 01, 05, 06, 03, 07, 06, 11, 10, 24, 15, 13, 28, 23, 16. Edhe tani e kam këtë linjë, kja nuk është super që tjetë në buzë edhe që jetë. Këta janë diqysh paku si matë butë. I kam nuancat 107, 113, 105, 112, 116, 110 edhe 101. Tani i kam 3 pastel, i kam pas kotara, në nuk e di, nuk e kam idin se ku i kam. Kjo nuancë është perfekt për buzët e kuqe, kjo është 09 duket. Duhet me kanë 09 nëse nuk e boj. Edhe kjo është 31, kjo është për buzët pink ekstreme i bukur. Kjo për buzët e kafta, 20. Edhe i kam 3 nuanca të urës. Qëto dyja, nuk e di ku e kanë dalimin, a mos ka lidhje. Kam 611, 612 edhe 617. Kaluaj. Okej, okay, tash tjetërën, këtu i kam pak si mix. E kam këta, kjo është katris i kosh, dhe kam qika dojës, më ka dhonë në gjyren e kosh, shumë të bukur. Këta e kam dhorot, kjo është diqka si pink nude. Edhe kjo është nga Avone. Është pak si i vjetër, këtë në gjyren, diqka nuk umë ka konve nuk e në gjyre, dhe kumë lanë. Edhe kjo është nga Avone. E di që si janë normal. Veç pak. Pishoj që to se nështë pishoj. Po, okej, okay, këto i kam krejt nga Avone. Kam këtë nënt. Kjo është perfekt. Kjo, Edhe këta super pink, edhe këta super vjellë. Tani e kam edhe lip glossin nga Avone. E kam edhe njën nga Avone. Dhe i s'kam fjolla së mëne. Këta e kam, nuk e kam ide një farë kozmetike. A më pëm pëlqen në onca, s'pëm kujtojtë ku e kom bli. Tani i kam lip glossat, kja është Kan Cosmetics. E që pak, nga Avoni, shumë në gjyre bukur. Kja është në Bosnë e kom bli, mini market, nuk i kam ide në essence. I kam edhe dy poshtë, në kuzhin i kom lënë. Edhe kjo super e bukur është për buzët nude. Edhe këta që e kam tash në buzë, kjo është nga Flor Mar, nonca është 03. Ekstra e bukur. Tani kam ljopsat nga Golden Rose, numër 01, 08, 03, 07, 17, 04, 18, 2 pas në njoj 18, 16 edhe 15. E kam edhe këta, edhe këta e kom bli dikon market, nuk e kam idin sepse kjo është nga Avone, gjupink, moti e kom bli. I kam edhe këtu 4 ljopca, kam shumë më ju tregoj,
nuancën dyqin estetit, kjo është nuancë 211, kjo nuancë 224, kjo 232. Në fakt e kam edhe këta 313 që e kam tash në bukë. Kalujmë të shekët. E kam Pejz, Revlon, kjo është the best. Një e kam nga Farmasi, vetëm pak, edhe kjo është nga Farmasi. Hollë Revolution është shumë i mira, më në onëcën e kohë shumë të mbëllët. L'Oreal nuk e ndroj me asnjë. Avon e normal. Edhe kjo Fleur Marron shumë i mirë, shumë bullus, a më në onëcën e kohë shumë të mbëllët. E kam edhe Estee Lauder, kjo është shumë i qelë, përso që pa tjetër duhet me përzi me një menej shark tjetër. Kallion pak të sytë, këta do janë nga Essence, janë si vizlim, dyqysh, këta besoj që kam e përduar për vitin e ri, amo këqyrin apet. Kjo në Golden Rose liner për sytë, ash për momentin e kam në sytë, edhe kjo është, s'pon kujtuot, s'pun kujtuat që farë marë ka, është ama i mirë, e di që a i mirë. Tani kam rimelat për sytë, dë Essence, pak ta nuk rikor. Edhe këta dë Essence e kanë brushin pak ma t'hopne. Edhe kë është në gjithë për glitera. Ljavca për buzë, i kam nga Perla 3, 502-shin, 501-shin, edhe 501-shin. Tani kam Brooklyn, të portokaltin 214, këta 232, këta 207, 208, 205, 205 edhe kë, 226, edhe kë 205, trej pas në njëjtë, edhe këta e pas në për buzë nga Golden Rose, numërën e kod 218. Ljopësat për sy i kam këtu ngjyra, kjo është nga Avune, aha ngjyre kaft, peshini, e kam edhe një si gold, kjo shumë është e bukur nga Avune, si shumë e bukur, nuk e di pse s'e përdorit. I kam një qënë pëllë qërpik, në të më pak, krejt këto janë qërpik, veç pak. Një pëllë që i potë në palit, këto i kam, tani i kam edhe këto në, dy pëllë këse këto janë shumë të mija, një be i kom blej. I kom porosit në parë, këto edhe këto. Ok, ta shkër, opa, kërë rallat e koferi e më për make-up. Qëto për qes, më mujtë edhe ju me po se qëka jam të nëzirë. Kërë që pak, këshë një qa full. Kërë që pak. E kam highlightin nga Revolution, këta akum përdojë pëshini, ama e kom lënë se këta që i kam këtu mjafton njëherë për njëherë. Primerin nga Avune, konturat nga Revolution, labela, balea që përdojën, edhe dy buskuqa tavonit, që halos i kum përdor, e ja kum të regu veç njëherë në onëcën e tynve. Edhe highlightin nga Revolution, që ja të regoj 6,20 € për shkruun. Hajde. Opa. Veç pak. Wow. Shumë cute, shumë bukur. Ta vore me ka blejmë do këtë. Next.
Să ne chinui alea ochiul. Eu fac o procedură pe Ardeal. Primary nga farmasi. Pastel, buskuqi, koqëforzi që ja u tregova. Kjo është rëvlon ma ka dhonë. Ma ka dhonë si dhorot nusje djoli tojtë stem, midi. Edhe këta e kam, do më thënë nonca, jo s'kon ka nonca, të një e kam ndua që janë. Tani, e kam këta Revolution Setting Powder, e kam edhe Flor Mar Setting Powder. Tani edhe këta për blush për voqe nga Revolution. Vëtëm pak. Lajniri Golden Rose. Ja të regova. Edhe këta e kam, këta alo nuk e kom përdur, as nuk e kam i din se qëforën. Edhe kjo Revlon me ka dhënë si dhorot nusje djeli tojnës. Edhe lajniri i tënve, edhe diçka si njërë pink Revlon. Alo këtu krejta nuk i kom qil, as nuk i kom përdur. Alo. Ljopci zi Brooklyn, treqin e nishe. Tani Remilje për qërpik. Edhe këta e kam 313 ljopci për buz. Ljopci i bard 314. Revolution Concealer nonca e kam C3. Edhe Remilje Revolution Concealer Essence. Oba, edhe këta, edhe një agam kësi për vitla nga Aura Beauty Shop. Edhe kjo, Golden Rose Mascara. Yes, ja që lova. Edhe një që kemi alo krejt në fund, është gel për vitla mark nga Avoni. Bronziri nga Hoola. Buskuqin nga Avoni, edhe kjo i koqë halja se kom provu. Ta më në dëqysh për ma qënë mojnë për vitin e ri me qitë. Highlight e ma i bukrin bot. S'kam qalë për to. Edhe kjo është highlight jam i vjetër, a ma i kom hikë se më ka thëj, nuk peqili. Sapuni për vitla nga Aura Beauty Shop. Tëra. Shirë ka që alo nuk i kam qil. Edhe kjo buskuqin nga Avoni. Konturat nga Revolution F11, amë për mua pet shumë qelta janë. Dhe një vetëm pak, apo nëzidzat NYX që ju të tregova që i kam. Edhe i kam 3 paleta Maybelline halo pa e qele kam. Më thënë kjo tjetra nga Avoni, super paletë. Po më dhimet më janis me përdor. Edhe këta nga Glam Cosmetics që më kanë dërgu para martesit si dhorat. Nuk e di astralo, nuk e kom provu, nuk e kam ide në janë pigmentume. Kështu që me nëzipo pres mi provu. Ok, shpresoj që nuk o kom harru kur gjo me ju tregu. Besoj që ju kom tregu krej që ka i kam këto për momentin, kam halot e momi, ama ato pak hajti kom lën letrin të momi, se këto nuk po më vina dhe nuk po kam ven. Edhe, ka që ke për me e kështu që si jemi ndo një video tjetër, më fali që nuk jem kona që aktive, përshëni si pa zonit dhe më pësës jem kona aktive. Kështu që si jemi ndo një video tjetër, love you!